Në pjesën e 4 të emisionit do të flasim për turizmin. Pse turizmi nuk është në pikën e tij më të mirë në Shqipëri edhe pse ka një potencial mjaft të lartë. Çfarë mungon dhe çfarë duhet bërë qoftë nga sektori privat, qoftë nga shteti. Për këtë unë kam të ftuar në studio Ardit Çollaku, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Turizmit. Mirë se erdhe Ardit. Dhe Klodiana Ajazin, drejtuese shitjesh dhe marketingu në Balfin Group, kompania Green Coast. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. E nis bisedën me Arditin, si është gjendja e turizmit në Shqipëri në këtë moment që ne flasim? Ka vrejtje shumë. Ka vrejtje, patjetër që ka vrejtje, sepse turizmi është një ndër ata sektorë që ndërthuret më së miri dhe me sektorët e tjerë. Dhe ka sjell gjatë 2 viteve të fundit një zhvillim shumë të madh përsa i përket zhvillimit ekonomik që ka patur vetë Shqipëria. Është e vërtetë që nuk jemi në ato pika ku do donim të ishim, por nëse ne marrim shifrat krahasuese të disa viteve më parë, duke i krahasuar me vitin e kaluar dhe me vitin e aktual ku jemi, 2017, kemi një rritje shumë të madhe të numrit të pushuesve që janë në Shqipëri. Vetë shifrat apo statistikat që ne kemi nga Drejtoria e Kufirit dhe nga Istati flasin për statistika që e tejkalojnë masën e 20% krahasuar me një vit më parë, vetëm për nënmujorin nga janari deri në shtator të vitit 2017, krahasuar me të njëjtën periudhë të 2016-s. Dhe këtu flasim për turistë që kanë ardhur apo pushues nga vende të ndryshme të botës, pra kemi edhe një hapësirë gjeografike që është zmadhuar paksa, është zgjeruar, duke synuar edhe atë çka ne synojmë të kemi në punën tonë të përditshme, promovimin për zona turistike të ndryshme turistike, ku duam të sjellim sa më shumë një turizëm të kualifikuar apo turist elitar në vendin tonë. Dhe pikërisht kjo vjet re, duke parë shifrat e turistëve italian, gjerman apo zvicerian, që e kanë tejkaluar masën e 50% krahasuar me një vit më parë në prezencën e tyre në Shqipëri. Klodiana është përfaqësuese e sektorit privat në këtë rast. Si mendon çfarë duhet bërë më shumë, qoftë nga sektori privat, qoftë nga shteti? Sektori privat, në fakt, unë do thoja është faktor shumë i rëndësishëm në zhvillimin e turizmit, sepse pikërisht rritja e konkurrencës apo investimet me vizion dhe me një strategji të caktuar janë primare dhe shumë të rëndësishme për ftimin e pushuesve vizitorëve apo dhe zhvillimin e tregut të turizmit, do ta quaja treg, sepse turizmi është një nga sektorët më të rëndësishëm dhe për zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Fatkeqësisht në Shqipëri sektori privat ndeshet me shumë vështirësi në pjesën e investimeve. Gjithsesi, nëse unë do sillja shembullin ton, duke qenë se jemi investitorët, do thoja pa modesti, më të rëndësishëm dhe më të fuqishëm në sektorin privat aktualisht në fushën e turizmit, nëpërmjet Green Coastit, projekti jon i cili tashmë ka 3 vite që ka startuar dhe sektori privat duhet të jetë shumë i fokusuar jo vetëm në ofrimin e strukturave akomoduese, por mbi të gjitha në ofrimin e shërbimit. Turizmi është shumë i lidhur ngushtë me pjesën e shërbimit, me pjesën e hotelerisë dhe në këto raste cilësia e shërbimit është ajo që bën diferencën dhe ndoshta këtu është dhe pika e fortë e sektorit privat. Për ta ndërthurur këtë me projektin që ne po ofrojmë, do thoja që fokus shumë i rëndësishëm tek ne përveç ofrimit të strukturave akomoduese, përfshirë këtu struktura akomoduese, unë do thoja vilet e apartamentet, por dhe hoteli, fokusi veçantë është promovimi i turizmit nëpërmjet shërbimeve. Do përmendja hotelin, i cili në turizëm ataçohet si një element shumë i rëndësishëm. Hoteli që ne po sjellim ka një sipërfaqe mbi 15.000 m2 ndërtim. E them këtë për të mbështetur Arditin, sepse Shqipëria ka vërtet nevojë për hapësira të shumta akomoduese, sepse kërkesat realisht janë relativisht të larta, jo vetëm nga tregu shqiptar, por gjithashtu dhe nga tregu ndërkombëtar, për sa kohë që ne kemi një klimë dhe janë në rritje. Janë në rritje vazhdimisht, sepse klima dhe vendi ofrojnë bukuritë shumë të natyrore dhe janë shumë përshtatshme për zhvillimin e turizmit. Jo vetëm në ato 3 muaj që ne jemi mësuar të kemi turizëm, por pse jo për zgjatjen e sezonit turistik. Dhe pikërisht ne po punojmë në një mënyrë të tillë që përkrahas gjithë përpjekjeve që bën pjesa e strukturave apo institucioneve shtetërore, mund të ofrojmë shërbime apo politike të tilla në mënyrë që ne zgjasim sezonin turistik. Ne kemi kërkesë për sezon turistik në Shqipëri, Ardit mund të më mbështesë në këtë që nga prilli dhe deri në fund të tetorit. Por nuk kemi mundësi. Nuk kemi mundësi. Kështu që dhe ato çfarë ne po ofrojmë, siç është pjesa. Kërkesa faktikisht ka ardhur në rritje, vetëm po të shohim krahasimisht 2 vitet e fundit, një rol shumë të madh ka luajtur edhe mënyra se si qeveria shqiptare
e ka konceptuar sektorin turistik duke e vënë në një nga sektorët prioritar për zhvillimin ekonomik të vendit, sepse ne kemi iniciuar së bashku me Ministrinë e Jashtme edhe disa vendime Këshilli Ministër për t'ju hequr regjimin e vizave disa shteteve të caktuara, të cilat gjatë 6 mujorit, sepse tashmë, siç e tham edhe pak më parë, do duam që ta shtrim sa më shumë sezonin turistik veror në kohë, nëse më parë ka qenë vetëm i fokusuar gjatë muajit gusht, tashmë ne kemi të prenotuara apo të parapaguara në shumë hotele, duke filluar nga zona e Velipojës edhe deri në Ksamil, që e tejkalojnë edhe shifrën e 100 ditëve në një sezon gjatë një viti. Por nuk mjafton. E dim shumë të mirë që ne jemi një vend që kemi diell, dhe nuk kemi vetëm diell, po kemi gjithashtu edhe një bregdet të mrekullueshëm, por gjatë bregdetit kemi edhe shumë mundësira të tjera që mund të zhvillohen produkte të reja turistike, siç janë ato të sporteve outdoor, që mund të jenë një mbështetje më tepër për hotelerin apo strukturën akomoduese për kace. Gjithashtu kemi mundësira të vazhdueshme për të aktivizuar apo për të shfrytzuar pjesën e ekskursioneve, për të shfrytzuar pjesën e turizmit kulturor apo historik, gjë e cila nuk na mungon dhe në një hapësirë kohore shumë të shkurtër për rreth 30 minutash. Rasti konkret që ne sapo pam është një investim tepër i suksesshëm, sepse e ndihmon jo vetëm zonën, por ndihmon edhe lokalitetin përreth në zhvillimin e punësimit, ndihmon gjithashtu në zhvillimin ekonomik apo të imazhit që do të ketë zona përgjatë gjithë pjesës së Palasës për deri në Dhërmi, sepse është një zonë që aktualisht është në fazë zhvillimi, do të ketë investime konkrete edhe nga ana e qeverisë për sa i përket zhvillimit të infrastrukturave për kace. Vetëm vitin e kaluar ne patëm edhe unazën e energjetike të jugut, e cila në bashkëpunim me Ministrinë e Energjisë dhe pushtetin qendror u bë e mundur për t'ju ardhur në ndihmë gjithë strukturave akomoduese, po jo vetëm. Mos ketë më probleme me energjinë. Mos ketë më probleme me energjinë. Dhe ky është një rast konkret se si mund zhvillohet një strukturë e posaçme apo rezidencë e posaçme, ku në fokusin kryesor është edhe pjesa e hotelerisë, e cila ne na ndihmon në punën tonë për promovim të zonave dhe produkteve turistike, sepse ne atë çka promovojmë do duam që nesër na kthehet në një plus apo në një pozitivitet për sa i përket turistëve që duan të vinë dhe duan të rikthehen në atë zonë. Klodiana, ju keni zgjedhur Palasën, plazhin e Palasës. Përse pikërisht aty? Në fakt, Palasa është një pozicionim strategjik jo vetëm për investimin tonë, por në përgjithësi dhe për pjesën e turizmit. Palasa është afër me Vlorën, Sarandën dhe Imarën, çfarë do të thotë në aspektin e turizmit, jo vetëm ka akses të lehtë me qendrat më të urbanizuara, por dhe me portet më të rëndësishme në Shqipëri, por gjithashtu nga ana tjetër është vendodhja e parë, është plazhi i parë sapo zbret parkun kombëtar të Llogaras, që do të thot aktualisht me aeroportin, por dhe me Tiranën, është distanca më e shkurtër për aksesim. Palasa në fakt është edhe një plazh i cili nuk ka zhvillime në ndërtimore të pa planifikuara. Fatmirësisht ne jemi zhvillimi i parë si projekt në Palasë. Në këtë mënyrë Palasa ka një plan të mirë menduar dhe ka një plan urbanistik me kritere të mirë përcaktuara për të mbrojtur mjedisin dhe për të zhvilluar një produkt turistik shumë strategjik pa e prishur dhe pa e ndotur mjedisin. Për shembull mund të përmend faktin që ne kemi vetëm 2 kate ndërtim, rëndom në plazhet e tjera mund të gjesh më shumë kate ndërtim, gjë që nuk shkon për krah gjithë strukturës dhe mjedisit, por që fatkeqësisht e gjejmë. Dhe përveç kësaj, Palasa faktikisht ka vlera të shumta historike dhe kulturore, patjetër natyrore, tashmë është e njohur dhe është destinacion e rekomanduar dhe botërisht nga media shumë prestigjioze. Që ju jeni përpjekur ta ndërthurni, besoj, edhe historinë me turizmin. Ne përpiqemi vazhdimisht të ndërthurim turizmin malor me atë bregdetar, përpiqemi të ndërthurim historinë dhe kulturën, ofrimin e shërbimit dhe një produkt me një cilësi të lartë ndërtimore. Ndërthurja e të gjithave bashkë bëjnë që në fund të ditës të jetë një produkt shumë i kërkuar, jo vetëm për banim, por një produkt i kërkuar dhe për turizëm. Tek cilët lloj pushuesish ju synoni? Në fakt, kë kërkoni të tërhiqni? Palasa është Palasa vetë zona, por dhe produkti janë mirëpresin të gjithë pushuesit të cilët vlerësojnë dhe kërkojnë një shërbim
të strukturuar dhe një shërbim elitar. Ne nuk është se bëjmë një targetizim të individëve, janë shumë të mirë pritur, por ne gjithmonë themi këtë që nëpërmjet një shërbimi, ofrimit të shërbimit në standard, ne përpiqemi të tërheqim dhe tregun shqiptar duke u përpjekur që ato shpenzime të cilat rëndom shqiptarët në gjithë periudhët kohore të vitit përpiqen të investojnë jashtë, pse jo t'i mbajmë në Shqipëri duke ofruar struktura akomoduese në hotel, po dhe shërbime gjatë gjithë vitit, por jo vetëm dhe guida turistike, sporte dhe elemente të ndryshëm të turizmit, edhe jo vetëm dimror, jo vetëm veror, por dhe dimror, por gjithashtu për ne fokus është dhe ftimi i turistëve të huaj në Shqipëri. Flasim pak për numrin e strukturave akomoduese, sa janë, kur do të përrohen të parat që do të jenë gati për përdorim, çfarë ofroni tjetër për tërësinë e projektit në Palasë? Ne projektin do ta ndanim, do ta diferencoja në dy elemente ose dy produkte, brenda një produkti tërësor që është Green Costi. Pjesa kryesore janë vila dhe apartamente, të cilat në fakt janë vila dhe apartamente për investime private, për tregun shqiptar gjithashtu dhe për investitorët e huaj, të cilët kanë qenë të shumt në numër dhe vëmë re kërkesë të lartë në rritje vit pas viti, sa më shumë Green Costi promovohet në tregjen ndërkombëtare, aq më shumë ne shikojmë kërkesë të vazhdueshme për të pasur një vila apo apartament në bregdetin shqiptar. Vilat dhe apartamentet aktualisht janë në ndërtim e sipër. Banorët e parë në Green Coast do të jenë në qershor të 2018-ës, do të thotë faza e parë e projektit dorëzohet në 2018-ën. Gjithashtu shëtitoria Buzdetit, e cila shërben për mirëmbajtjen e plazhit, por jo vetëm, dhe si një qendër argëtimi dhe rekreacioni në gjithë jugun, jo vetëm në zonën e Palasës, është aktualisht në punë në ndërtim e sipër dhe përfundon sërish në qershor 2018-ës, në mënyrë që gjithë pjesa e sezonit turistik të kemi mundësi të shfrytëzohet dhe të ketë një qendër kulturore dhe atraktive. Në zonën e lungëmarrës apo shëtitore, siç ne e quajmë, ofrohen shërbime nga më të ndryshme siç janë baret dhe restorantet, tipike për një produkt turistik, por jo vetëm, parqelërash për fëmijët, amfiteatër, zona të gjelbruara e çdo element tjetër ku të gjithë grup moshat të mund të gjejnë, të mund të shprehin interesat e tyre dhe të kenë mundësi ndërveprimi dhe të shërbesin një zonë atraktive. Shumë e rëndësishme për pjesën e turizmit tek ne, patjetër që është hoteli, i cili është në ndërtim e sipër. Për hotelin ne po sjellim në mënyrë të mirëfillt standardin e 5 yjeve krahasuar me standardin europian, çfarë do të thotë po punojmë me studio të mirënjohura. Aktualisht po punojmë me një studio shumë mirënjohur greke që është Tombasis, për pjesën e projektit të hotelit. Ne duam të sillim eksperiencë më të mirë europiane. Ne do të gjejmë aty të njëjtat kushte që ne gjejmë në një hotel me 5 yje jashtë Shqipërisë. Absolutisht, dhe për këtë, për të ofruar të gjitha kushtet që ofrohen në një hotel europian, jemi duke punuar me një studio gjermane, Howard, e cila është një studio shumë e mirënjohur për funksionalitetin dhe për brandin që hoteli jon mund të ketë. Hoteli do jetë një brand i mirënjohur, i cili mund të ataçohet normalisht standardit me 5 yje. Flasim për një sipërfaqe, siç e përmenda, mbi 15.000 m2 ndërtim, i cili pavarësisht strukturave të bollshme akomoduese është shumë i adaptueshëm me mjedisin, pa u cënuar gjithë pjesa e infrastrukturës dhe mjedisit rreth e qark Palasës. Hoteli është funksional në 12 muaj, që është ndoshta i pari hoteli i cili merr përsipër të jetë jo vetëm në këto përmasa, por të ofrojë dhe shërbim 12 mujor, që do të thotë ne marrim përsipër dhe zgjatjen e sezonit turistik, jo vetëm për resortin për banorët, por edhe për gjithë pjesën e pushuesve, të cilët kërkojnë që dhe në nëntor dhe në dhjetor apo gjithë vitin. Si e merrni, si do të realizohet? Duke ofruar shërbime. Hoteli në vetvete, një pjesë shumë të madhe të sipërfaqes, e kthen në zonë shërbime. Çfarë do të thotë, ne aty ofrojmë spa, wellness center, e cila ndihmon shumë që gjatë gjithë sezonit dimrar të mund të ofrohen paketa dhe shërbime. Gjithashtu nëpërmjet ofrimit të sporteve, të promovimit të sporteve dhe aktiviteteve, pjesë e resortit janë fusha sportive, të cilat mund në bashkëpunim dhe me institucionet, ne ofrojmë gjithashtu dhe guida turistike gjatë sezoneve të ndryshme për shkak promovimit të historisë dhe kulturës. Do doja të përmendja faktin që ne për shembull aty kemi pishina të brendshme dhe të jashtme, dhe një element shumë i veçantë do ishte thalassoterapi, e cila është një teknologji ku pishinat funksionojnë me ujin e detit, që është jo vetëm shumë interesante për turizmin, por dhe kurative, që do të thotë tërheq pushues
gjatë gjithë kohës. Dhe ndërkohë ne shkojmë shumë për shtat dhe standardet që fqinjet tanë si Greqia apo jo vetëm, ndoshta dhe Europa përdorin. Gjithashtu hoteli funksionon edhe në formatin e një hoteli i cili mirëpret pse jo dhe turizmin e biznesit, të cilët ne në Shqipëri nuk e kemi shumë të njohur, për vendet e rajonit dhe Europa e kanë pikë të fortë, që do të thotë ne ofrojmë hapësira për salla konferenca dhe salla seminaresh, të cilat gjatë gjithë vitit nuk presin vetëm pushuesit në sezonin veror, patjetër që është pika kryesore në Shqipëri, por ofrojmë dhe turizëm dimror, pjesën malore dhe gjithashtu turizmin e biznesit, eventet të ndryshme. Për shembull, hoteli ka edhe një element shumë të veçantë për salla eventesh dhe dasmash, kështu që së shpejti shumë evente dhe personale do mund zhvillohen në Green Coast. Do të jenë më të shpeshta dasmat në plazh atëherë. Eksakt. Përse Green Coast? Keni parashikuar dhe një shtim të gjelbërimit në zonë apo përmirësim të infrastrukturës në këtë fushë? Absolutisht po. Siç Arditi përmendi vetë Green Coasti që në momentin që ne filluam të investonim Palasë duke zhvilluar ndërtimin e vilave dhe apartamenteve, një punë kolosale është bërë me infrastrukturën. Shumë e rëndësishme për të përmendur për Palasën është patjetër hapja e rrugëve, pjesa e energjisë elektrike dhe ujit, të cilat ndihmojnë jo vetëm produktin ton, por dhe zonën. Nga ana tjetër, në lidhje me pjesën e gjelbrimit apo mirëmbajtjes mjedisit, do të shtoja faktin që spari ne jemi shumë të kujdesshëm me projektet dhe me atë çfarë zhvillojmë. Për shembull, për lungëmarrën në mënyrë kurioze do përmendja që ne kemi fituar një çmim në Itali si kategoria apo projekti më i mirë në landscape, çfarë do të thotë gjithë produkti i ndërtuar në shëtitore buzdetit në Green Coast ruan dhe përmirëson ndjeshëm mjedisin, nuk cënon mjedisin, e njëjta gjë është bërë me hotelin, dhe njëjta gjë po bëhet edhe me vilat e apartamentet. Do të thotë projektet tona shkojnë për shtat strukturës dhe mjedisit. Dhe jo vetëm, ne kemi përcaktuar fonde të veçanta për zhvillimin, pasurimin e florës dhe faunës dhe gjelbrimit. Aktualisht ne jemi në një periudhë në të cilën tek vilat dhe apartamentet do fillojmë shtimin e gjelbrimit në mënyrë që zona të jetë shumë më tepër atraktive dhe e shëndetshme në tërësi ndërtim gjelbrim. Keni parashikuar investime të tjera në zonë? Grupi është shumë i fokusuar në zhvillimin e turizmit, për sa kohë që ka shumë potenciale, çfarë do të thotë Balfin, përveç sjelljes Green Coastit në një produkt elitar turistik, por jo vetëm dhe rezidencial, patjetër që kemi parashikuar dhe investime të tjera, jo vetëm në Shqipëri, por dhe jashtë në fushën e turizmit, por që do t'i lançojmë kohë pas koha. Ardit, pushohet në dimër në Shqipëri? Si është krahasimi shifra e turistëve që vinë në dimër? Është natyrisht që shifrat në dimër tregojnë për një ulje të numrit të turistëve, por është pikërisht kjo ajo çka ne do donim si Agjenci Kombëtare Turizmi në bashkëpunim dhe me institucionet e tjera, por edhe me operatorët privat, të realizonim në të ardhmen në mënyrë që të kishim një turizëm sa më të qëndrueshëm. Vetë viti 2017 është viti i turizmit të qëndrueshëm, por që do të thotë një zhvillim ekonomik për gjithë vendin në një mënyrë të njëtrajtshme në sektor të ndryshëm që ndërthuren me turizmin dhe pikërisht investime të mirë menduara apo të zgjuara do t'i përktheja në shqip, janë pikërisht ato investime të cilat ju krijojnë kushtet dhe komoditetet turistëve për fushat të ndryshme apo për hapësira të ndryshme që ata do të kishin nevojë gjatë kohës së qëndrimit, por jo vetëm gjatë kohës së qëndrimit, gjithashtu edhe në periudha të ndryshme të vitit. Pikërisht nëse ti në një strukturë akomoduese nuk e menduar të krijosh një aktivitet e cila do të shoqëroj periudhën e qëndrimit apo pushimit që ka një vizitor i huaj apo vendas gjithashtu, do ta bënte të pamundur rikthimin e këtij turisti apo vizitori te njëjta strukturë. Ajo që ne rekomandojmë, apo edhe vetë qeveria shqiptare nëpërmjet reformave të ndryshme dhe lehtësirave fiskale që po ndërmerr për sektorin, po bën të mundur një rishikim të planit investimeve nga vetë investitorët, në mënyrë për t'ju përafruar sa më shumë kërkesave që ka tregu sot. Ne vetë si Agjenci Kombëtare Turizmi kemi një tjetër funksion përveç promovimit në tërësi që i bëjmë turizmit dhe produkteve turistike shqiptare. Tashmë kemi edhe funksionin e promovimit të investimeve në sektorin turistik shqiptar. Pra investime të cilat do të bëjnë të mundur një zhvillim të vazhdueshëm dhe të njëtrajtshëm të zonave të ndryshme turistike që mund të jenë bregdetare por edhe malore, në mënyrë për të pritur dhe për të krijuar ato hapësira që i kanë munguar sistemit apo sektorit në tërësi. Vetë fakti që investimi aktual për të cilën po flasim krijon kushtet përkatëse, na tregon që
turizmi në tërësi do të vazhdoj apo do të krijoj ato lehtësira që ne synojmë të kemi. Do të krijoj mundësi që të kemi turistë gjithëvjetor edhe në Bregdet dhe pikërisht sezoni tashmë nuk është vetëm 2 mujor apo 1 mujor, por ka arritur që të jetë mbi 3 mujor dhe fluturime charter me vende të ndryshme të botës fillojnë prej muajit maj dhe mbarojnë në fund të muajit tetor, gjë të cilën ne do ta bëjmë të mundur edhe me investime konkrete apo me lehtësira konkrete në zhvillim të investimit, siç është ulja e TVSH-s që pati sektori, por edhe lehtësira të tjera që do të vinë. Doli Sigla, faleminderit që ishit me mua në studio. Bashkë takohemi nesër. Thank you.